Sekretari jashtëm i Britanisë së Madhe David Cameron gjatë raportimit në Komisionin për Punë Jashtme në Parlamentin Britanik nuk është kursyer së shprehur qëndrimin aktual të Mbretërisë së Bashkuar e disi dhe të aleatëve të tjerë karshi Serbisë, e cila është ende subjekti i hetimeve nëse shteti ka gisht në agresionin e 24 shtatorit në veri të Kosovës. Duhet të shprehim frustrim të madh karshi qëndrimit të qeverisë në Beograd. Ne nuk kemi ndryshuar mendim se duhet t'i japim një mundësi Serbisë që të ketë synime euroatlantike dhe nuk kemi ndryshuar mendim se nëse ata duan një të ardhme të tillë, duhet t'u ofrohet. Por ndjej një frustrim që rritet për faktin se ata sillen në atë formë dhe bëjnë këto gjëra dhe ne duhet jemi të qartë për sa i përket kësaj. Nuk e dinë se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara ndjejnë të njëjtin frustrim. Duhet pyesni ata, por kanë vërejtur nervozizëm edhe tek ata gjatë bisedimeve, sepse ajo që ndodhi në Banjs këtë zveçanit ishte rrezik i jashtëzakonshëm. Rasti i Banjskës dhe jo vetëm sipas Kamerun, duhet i shërbej perëndimit për të rishikuar qasjen e tij ndaj zhvillimeve në Ballkanin Perëndimor, natyrisht dhe në Kosovë, i bindur dhe për qëllimet e Rusisë për destabilizim, për të cilat ai tha se po përdor veglat e saj në Ballkan për fshi Serbinë. Pozicioni perëndimit ndaj Kosovës dhe Ballkanit Perëndimor është marrë në një kohë para invazionit rus në Ukrainë dhe duhet të mendojmë shumë se çfarë ka ndryshuar, sepse padyshim se Rusia dëshiron që të bëjë më shumë për të destabilizuar Ballkanin, dëshiron të bëjë më shumë përmes veglave të saj, përfshirë Serbinë, dëshiron të shndërrojë atë zonë në një vend më pak të sigurt. Prandaj dhe ne duhet të ngrejmë zërin tonë dhe të veprojmë, u shpreh sekretari i jashtëm britanik.